Assalamu alaikum të nderuar televizikues, paqja mëshira dhe begatita e Allahut qofshin me ju. Mirë se takohemi në emisionin Zëri i Arsyes. Të nderuar televizikues, në javën që lam pas me iniciativën e disa të rinjve këtu në Prishtinë, saktësisht në sallën e Kuqe, është organizuar një tribunë me temën obezitetit si sëmundje dhe preventiva të saj, ku ligjëruesi ishte profesor doktor Ali Iliazi dhe hoxha jonë i nderuar Enis Rama. Ekipi stafi toni ishte atje dhe ne kemi përgatitur një kronikë të veçantë për këtë emision. Bashkë juftoj të shikojmë se çfarë thot profesor doktor Ali Iliazi në fjalën e mbajtur. Bismillahirrahmanirrahim. Ja e ledhina amenu, kutbe alejkum usijamu, kema kutbe ale ledhine min kablikum la alekum të të kun. Sadhë Allahu l'adhim. E fëndiler të pranishëm, vlezër të ndëruar motra, ju përshëndesim me përshëndetin e bukur islam, eselamu alejkum wa rahmetullah. Me që tema ishte obeziteti, apo si themin e mbipesha, njërat e prevenimit, para prakisht desha të ndërlidhëm pasi që prevenimi i kësaj smundje që ka marrë hofsën në bot, mu prikisht lidhet me këtë muj që inshallah po presim, pra lidhet me mujnë Ramazanin, me mujnë ku vendosmëria jonë është e madhe, muj për cilën vlerat jonë ashtë të shumëta e begatit ashtë të mdha, sa që me të vërtet pra si që ka qujtë Muhamedi a.s. Kjo është të mësafiri i juaj më i dashur. Pra, unë një vërsetis si hymjën e që ndodhën e kaptinën El Bekara apo të Lopës, vërseti 183, Allah po thëtë, o ju që besuat, pasi që shumisa si boshof gati gjithi një besimtar, thëtë ju bëra obligim agjërimin, ashtu si që ishte obligim edhe për popujt e kaluar, kështu që të bëheni të devotshëm. Pra, devotshmëria, apo përkështimi i plot ndaj Allahut, qenë ka qëllimi, caku, kryesor i agjërimit. Mi po krahas me këtë, në thanje e Muhamedit a.s. në cili thotë, sumu të sihu, agjëroni do t'jeni të shëndetshëm, i erdhi koha sot që shumë klinika botërore, me mija mund them dhe faqe, do të shifni se mjek me rënëme botërore. Erdhen dhe të konkludimi që ky krahas energjisë fuqishme shpirtërore që jep besimtarit, ky muj ka efekt shumë të madh, kuptohet sekundar, edhe në shumë procese biokimike, në shumë procese të organizmit të njeriut, dhe faktikisht me agjërim ne e arrim, një baraspesh të plot, në mes shpirtit edhe trupit, në mes asaj cila është morale e shpirtërore, mirë që pas Ramazanit ne dalim si individ krejt tjetër, me një performans krejt tjetër të re. Është një ndryshim komplet i bioritmit të njeriu. Prandaj si shta shumica, deri vonë është mendu, por edhe sot ndoshta hasi të fëqinjët e juj, të shokët e juj që keni afërt, a thu pse agjëroni. E sidomos tash koha e gushtit, po thot ju do të lodheni, 17 orë me metë pa ngrënë, humbin lëngjet e trupit, njëru raskapitet, asë nuk mund të mësoj, e tjera tjera si shdini, dikush tjetër thot, valla me mzije pres këtë muaj, si këtë muaj do të vendosi, ta humbi peshën e trupit, do të mbaj vijën e trupit, tjeti thot, këtë muaj do të vendosi ta lërë duhonin, do të lërë shumë cilësi, karakteristika tjera negative. Shkenstarë të botënorë që radhiti në tatë doktor Nauman, në shtetet e bashkuarat Amerikës, doktor Frumisan, doktor Gerb, dietetiku i njofton, e mija tjera klinika cilët i ndërtu, jo vetëm në shtetet përëndimor, por edhe në Casablanc, është doktor El Hussein, në Jordan, Arbin Saudite, bile, jem quditur, në Izrael, kishte klinik e cila ka marrë dhe ka studiu përse muslimanat agjëron, qëfar efekti pas ka në organizmin e njëriu. Hullumtimit i kanë marrë të njës të shëndosh. Tri ditë para se mi fillu muaj e Ramazanit, ditën e parë, ditën e tretë, e 13, 17, ditën 27, ditën e fundit Ramazanit, dhe një muaj pas
i kanë marrë gjithë parametrat biokimik të organizmit. Me pa, qësh ka pëndodh? Që ka pëndodh me këtë trup që Allahu krijoi në formën më të bukur, e cili ka 130 trilion qeliza, e se cila qelizë trupit jonë funksionon si një uzinë, si një fabrike veçanë. Erdhen dhe të rezultatet, mahnitse. Ata i morën gjithë parametrat e gjakut, duke përfshirë mikroelementet, ndërta magneziumin, kalciumin, kaliumin, pH gastrike të luftit, çka po ndodh me efektin e glicemis në gjak, çka po ndodh me kolesterinën, që është një faktor rrezikut edhe te mbi pesha, çka po ndodh me peshën trupore gjatë agjërimit, çka po ndodh me indeksin e peshës trupore, e masës trupore. I morën të gjitha këto parametra, i studiun dhe erdhen deri te konkludimet që me të vërtet agjërimi thot është një mjek, doktor Ridley në qurë, thot një operator, por pa thik, pa brisk. Që nga dita e parë, thot, pas një baraspashimi, baraspeshet të filimit, ndodhen disa ramje të shpeshta të sheqerit në gjak, një hipoglicemi e letë, do dridhje dhe kokdhemje. Këto i hasën si pjesë e parë e fazës së adaptimit. Por kërë i këshyrën këto ndodhen përshkak se agjërusit në sëfër kishin marë sasit më mëdha të karbohidrateve, sheqernave. Pra ndaj nuk përferohet që në sëfër që të marët sasia madhe sheqerave, karbohidrateve, se kanë efektin edhe etjen më të mapo edhe shkaktojnë efekte hipoglicemike duke rritur më tepër nivelin e inzulinës. Pra ndaj më së mirë, sidomos kokdhemje, tri ditë e para që ndodhin, ata që rishtazi fillojnë e dini ma gjëru, përfrohet që zëfër të marrin ma te për proteine, një ves për shemu, pak mish e ma pak lëngje, së do mos ma pak ta konzumojnë kafën dhe ma pak qajnë, për shkak diurezës dhe humbjes së mineraleve. Thot që në ditën e tret, hasëm thot rritje madhështore, fascinante, të një mikroelementi, të i quajtur magnezium. Kjo është një element antiplatelial. Kjo është një element që marrë forcën e muskujve tënë. E ne kemi 40% të muskujve i përmbanë trupin njëhut. Erdhen dhe të efekt që kjo e mundëson utilizimin, hymjen e bukur të kaliumit natriumit në membranën qelizore, pra ndethët thot i rregullon aq bukur dizritmit, aritmit e zemrës, rregullimet, po edhe dizritmit e trurit. Ka efekt anti-inflamator, rrit procesin imunobiologjik. Më thonë, gjatë agjërimit, u mahnitin kur parë që një ka shumë më fortë me luftu kundër smundje virale, tjerë, bakteriale, për shkak të rritjes së imunitetit. E panë që ky magneziumi ka efekt fuqishëm për të hequr pllakat atromatoze, që paraqitet të njerëz të trashë, do flasim më vonë për obezitetin, këto pllakza formohen në enë të gjakut, duke shkaktuar, si që dini, ne i themin popull pika në zemër, pra smundje kardiovaskular, smundje cerebrale e tjerë. Hasin edhe në një efekt mahnitës të uljes së holesterolit. E dini, holesteroli është një faktor i lipideve, të yndyrave në gjak, të obezitet rritet shumë në gjak, kjo është një faktor i rrezikut për smundjet kardiovaskularë. E panë që kemi dy lloje holesterine, si dini, kolesteroli LDL, apo holesteroli me densitet të ulërt, që fundrohet në enë të gjakut, i mbyll ato me pasojë shumë të rënda shëndetësore. Ndërsa HDL holesteroli, apo me densitet të lartë, holesteroli ne që themi i mirë, ky rritet dhe në mënyrë në fund të muajit të Ramazanit, thot në rrit në mënyrë signifikante, 27.8%, a LDL-i ul 18% në mënyrë signifikante 18.3%. Trigliceridet 17.3% thot shkaktuan një ramje të tyre. Është thot interesant se gjitha këto elemente, mikroelemente, rritja e inzulinit ishte shumë e lartë dhe kjo thot shkaktoi që mu, doktor Noman thot, unë smundve edhe që kanë qenë me diabet, me smundje të sheqerit, ju këmë propozu diabet i rregulluar mirë që të agjerojnë pa pengesat të mëdha. Klinika tjera thot ka studiu 72 pacient me tension të lartë. Thot efekti ka qenë 90% e tyre nuk kanë marrë kurfar ilaçës. Agjerimi thot shka ka një efekt natri uretik.
shkaktojnë humbjen ma në të veshët të natriumit dhe baraspëshohet shtypja e lartë e gjakut. Më tuti e edhe në detë e konkludimi, që më të vërtet, agjerimi e rregullon orën biometrike të njeriut. Në kokën tonë afër syve, 3 cm larg hiazma optikorum, ndodhen 10.000 qeliza, të cilat neve na koordinojnë kohën, hapsiren, për shumë i dalu kohët e ditës, me thënë tash është dreka, i qindia, kjo është kohë pra një bioritëm i veçanë që Allah ka kriju në kokën e sesilit për nesë, edhe ne dim të adaptohëm në hapsiren, në kohë, dhe e themi dikuj, e caktojnë orën 6, koka, dhe me thonë, ajo, ora biometrike e është e koordinuar. Ramazani, thot, është rast ideal, që këtë orë biologike e kordisë, e në mënyrë aqë të bukër, sa që ndrohet këtë bioritmi njëreut. A bioritmi ka proceset kognitive të menduarit, proceset fizike edhe proceset psikologike. Në këto tri procese, agjërimi ndikon dhe sidomos në kujtesën afat shkurtër dhe afat gjatë. Prandaj edhe përfrohet Ramazan, edhe leximi dhe memorizimi i Kuranit se mbetet në tru. Sot në botë smundje, mos themi organizata shëndetësore botërore shëndetësisë, obezitetin apo mbipeshën e quan dhe e nënvizon si smundje globale, kronike, me pasoja fatale. Meni me men dhe zërmotra Polonia, që është një shtetë këtë, jo aqë që themin e, një i pasur, tek ata obeziteti ka rritë 17.8%. Vendin e parë për obezitet, për trashësi, e kishte Malta, vendin e dytë Shtetet Bashkuara të Amerikës, vendin e tretë Anglia, të katërtin Kanada dhe kështu rënditen. Nuk ka vend që nuk kalon, Shtetet Bashkuara mbi 60%, o interesat fëmi 3 deri në 5 ulumtimet, në 5.000 fëmi, kur kanë matë, tensionit të në 180, me 100, që po ndodh me fëmi tanë, kur kanë pa shka ka qenë mbi pesha obeziteti, i cilë nuk mashtët me pesh, por matet me që thash me indeksin bi MI, me indeksin pra e peshe, i cilë duhet mbi 30%. Shka shka këtonë? Ata ja thanë, fajnë kryesore ka fast food, ushqimi i shpejt, edhe bili me kishin akuzuar, edhe McDonald'sin e ty në përshkak të kësaj. Coca-Cola, lanjët, mi po, mos aktiviteti, mos levizja, gjendja të nëherët inerte, njëriut, faktorët hormonal mrenda. Bajnë që në qeliza tona, ku kemi në ndyrën, lirohet ato ka një hormon i cili quhet leptina. Ky leptin, kur bje nivelli poshtë, e hudhët e në gjakën sasi të mëdha, drejton në pjesën e trunit që quhet hipotalamos, edhe nxit, fillojnë dridhjet e trupit, edhe një fillon me ngranë. Kur ngritet nivelli i leptinës në gjakë, njëro ngopet, nuk kanë. Edhe kanë vërtushin sa, gjatë agjërimit, nivelli i leptinës ngritet lartë, edhe si e dini gjatë ditës, nuk ndim nevojën e të ngrerit. Me të tje kanë vërtetu që zemra agjërusit re shumë ma pak. Nëse nërma re 75, gjatë agjërimit re 10 herë ma pak. Gjatë ditës, e kanë analizu, doktor Acton edhe Sheldon, thotë rrahë të agjërusi që kemi për cilën, 14.000 herë më pak. Gjatë një muaj i 30 ditë Ramazan, 438.000 herë më pak. Dhe thotë zemrën tonë kemi kursy gjatë ti muaj, me ndimin Allah, sa 10 vjetë ne japim ilaçe ndryshme për ta ngadalësuar agjërimin pra mënyrë fiziologjike, një organ vital tjetër. Mëlçia që merr pjesë në gjitha metabolizmet, organi kryesor mbi 550 funksione që ky në organizëm, kret vitin po punon pa ndërprerje. A e bën detoksifikimin, metabolizmin e yndyrave, proteineve, karbohidrateve, gjitha ajo këtë muaj pushon 4 deri në 6 orë. Veshkat stabilizohen. Helmet, antitoksinet, rekalibrimi enzimatik dalin prej organizmit. Prandaj me plot drejt mund themi që kjo është muaj i rilindjes shpirtërore trupore. Gjallërimi i trupit, po edhe i shpirtit kuptohet mbi gjitha. Pasi që shpirti këtë muaj dhe atmosfera shpirtërore, atmosfera bukur vllazërore ndikon antistres, e stresi dini është faktor i shumë smundjeve sot të shumta. Me tutje jo vërtetu që gjatë agjërimit rriten do substancën tru, enkefaline që quhen,
E sidomos beta enkefalina që i ngjashëm, e i 10 herë më i fuqishëm se sa morfiumi. Çka bën? A e shkakton të agjirusi ndjenën e euforisë, ndjenën e kënaqësisë. Shtaton ndjenën e qetësisë, prandaj agjirusi përveç veprave të mira, përveç ibadeteve, duke mbështetur edhe në këto, e arrin një qetësi të plotë, shpirtërore, po ashtu edhe trupore. Pra, nuk paska qelizë, nuk ka mikroelement, cilë nuk e baras pëshon këtë muaj. Dhe këto elemente, këto parametre biokimik, thash, mbeten edhe një muaj pas agjërimit. Prandaj shkencëtarët e ndjejnë te konkludimi që në ato vende ku agjërimi praktikohet si duhet, thotë, edhe numri më i vogël është i kancerëve, sa është një më të vërtet një mjek antikancerogjen. Është edhe një sekret i jetësisë së gjatë. Do të thonë, duke e faktikisht këtë muaj, ky pushim i qelizave, trupit ton, shkakton që, pra, që jeta jonë të zgjatet. Ande vlazer, duke marë parasysh gjitha këto, duke marë parasysh pra smundi që po na kanosen, ja erdi këj muj kër ne duhet të vendosim. Ata që në pesht madhe, kuptohet, fillojnë agjërimin për hirë të Allahut, po ja që kjo është rast, që me një dhjet të bukur, duke mos të të pru, si që mi edhe të informuar që ka, nga ka këshlu edhe mësusi një dashë Muhammed, alesatu wassalam, që mos të pru e me nëftar, si o më dhej gjithë ditën mrami me hongër më tepër, po duke majt, kanë vërtetu që doktor Karel, Kisis Karel, që fitu si qëmimit Nobel, thot, është bari më efikas për hekuj e dhjamit të tepër, ndyrave të tepër nga organizmi. A din që thashtë të në botë, thashtë pra smundje globale, nga cila vujnë vende deri në 60% e janë faktor sot mbi pesha e cila shkakton sot është smundje kardiovaskulare, smundje cerebrale të trurit, smundje të nyjeve, me gjitha u vërtetu, të ata cilët kanë mbi pesh janë si ko faktor shumë të prekur malet nga karcinomi i kapërcallit, i lukthit, zorrës së trash, të femnat mitrës. Pra ndër dhe si edhin edhe Muhammedi alesatu selam, në kozu ka thonë, masë shumë ti, i frikësohëm në ëmetin tim, kuj ata që në me barkë të mdhej, ata që në për tacë dhe ata që flejnë gjatë. Ja pra ky, muj ideal, në cilën ne ti arrin vlerat e tora, tona shpirtërore, vlerat e tona morale, humane, njërzore, duke ditu që shpirtë ju në këtë muj del pra, pra pa dyrve të mirësis dhe dëvoqëmëris. Dhe në këtë mënyrë pra, duke ju lutur, Allahu të madrishim, që këtë ju rëj këtë muaj, duke të shuar që të kalojmë së ma mirë, të jemi të vendosën, për hirë të Allahu, të i themi stop mbi peshës, të i themi stop duhanit, të i themi stop alkoholit, narkomanis, sepse kjo është muaj pra, kur ne vendosëmëria jonë, është në nivel të lartë. Juroj pra dhe herë këtë muaj, duke dëshuar që Allah të na pranoj lutjet tona, ibadetet, dhe të arrim atë shkallën për cilën jemi thirrur, shkallën e devocionit. Allah është përbleft. Të ndëruar të rishikues, përmes ligjërimit të profesor doktor Ali Iliazit, ne pati mundësi që të njihemi më përsa afërmi me disa mrekulli shkencore e që realisht janë të vërtetuara në Kur'an. Për të mos e zgjatur shumë dhe si që kam paralajmëruar ju, sigurisht me padurim po pritni edhe hoxhën tonë të nderuar Enis Ramën. Bashkë ju lem në shoqëri me ligjëratën e ti. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Të gjitha falëndrimet dhe lavdërimet tona i takojnë Zotit të gjithësisë, atij që e krijoi njeriun të përsosur dhe i shfaqë argumentet e ekzistimit të tij dhe meritës e tij për adhurim në kosmos dhe në gjithësi dhe në trupin e njeriut kudo qoftë. Ndërsa, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi mësuesin e njerëzimit, që u mëson njerëzve se si duhet të jetojnë këtë botë, si duhet të ushqehen, të pinë, të jetojnë, dhe fundi fundit, si duhet që të dallohen nga krijesat e tjera, të statë Zotë Gjellë Gjellalu i kryoj në shërbim të njërzimit e jo që njëriu të bëhet njëjshëm me ata. Duke e ndëgjuar legjerimin e doktorit e që
ai që ka pasë rasin që të shëqruat me të në gjirimet e mehershme, nuk quditet me këtu informatat të lëjshme, më bërë një përshtype që shpresoj që të gjithë ne duhet të dalim me këtë përshtype dhe të përcilim kudo që kemi rasin të përcilim. Zakonisht njerëzit din të ndajnë me zyreve që Zoti Gjelle Gjelalu nuk i ka nda dhe në anën tjetër përshka këti kaosi që mbërton të kata, ata pastaj bashkojnë me zyreve që Zoti përjetësisht ka nda. Çka bashkojnë njerëz dhe çka ndajnë njerëz? Kur dëshirojmë të flasim për një temë, si kur që është rasim e këtë sëtë, për mbi peshën apo obeziteti, e kështë më rrasë që shua të gjuha e ekspertve të kësaj laminje, zakonisht njështojnë qenë ka tim shkencora. Po në qovë se ti e përzin këtë tim me agjerimin, ose e përzin këtë tim me ndë një këshil nga fjallet e Allahut Azogjel, atë njerit ka mundësi të marrë një përshtypje se tash je ka futë është e feje, duke kuptuar se këto gjëra janë të ndara. Edhe pse ata në esenc pranojnë se ai që ka krijuar njeriu në Zoti, nuk e ka krijuar ndonjësh tjetër. Dhe këto fjalë që thuan pikërisht janë fjalë të Zotit. Andaj, sikur se kishin thënë dietarët më herët, se njeriu dhe gjithësia dhe natyra që e rrethon njeriu është ligji i Allahut kosmologjik, një libër i hapur ku njerëzit kanë mundësi të njoftohen përmes asaj që ndodhë dhe përmes atyre ligjeve të njoftohen me kryusin e tyne. Andaj në qovë se dikush në e shpalos këtë mrekulli hynore të madhe njeriun dhe në anën tjetër e lidh me një nga obligime që Zoti Gjelle Gjelalu në ka obliguar më të si agjerimi, nuk duhet të kuptojmë se ka dalë për shkencës dhe ka hynë në fejë, apo ka dalë për fejë se ka hynë në shkencë, nga se këto dyja janë të barabarta, nuk ndahen. Për këtë arsye, në qovë se dëshrojmë t'i kthejmë i Kur'anit dhe të meditojmë rreth asaj që Zoti na ka thirrë në të, do të shohim se shumica e vendeve në Kur'an ku Allahu Azogjel i qua njerëz të mëshëm apo i thret logjikat e njerëzve dhe arsyet e tyre, Allahu Gjelle Gjelalu i thret për mes argumenteve shkencore kosmologike që ata t'i bindën Zoti Gjelle Gjelalu. Prandaj është një nga paradokset e kësaj kohe fatkecisht të trashëguara nga mesjeta dhe nga e hershmja, do të thotë që mos të njihet shkencëtari ndryshe përveç se ateist, dhe mos të njihet besimtari ndryshe përveç i prapambetur. Kjo lidhje që është bërë më hershme, na duhet të investojmë që ta ndajmë. Dhe besoj që pikrisht ligjërimet e tilla të mëhershme sikur të doktorit dhe bashkimi mes hoxhës edhe doktorit duhet ta dëshmojnë praktikisht se këto gjëra që janë ndarë dhunshëm duhet të bashkohen. Andaj nuk duhet që shkencëtari të jetë sinonim i ateizmit dhe prezentimi i hoxhës të jetë sinonim i diçkave që është fetare tash dhe ka të bëjë me të kaluamën. Por duhet që na këtë mentalitet ta ndryshojmë dhe duhet që të hapen debate shkencore në nivellet më të ndalta të akademive të ndryshme, që të flitet për to të arritura, që mos të manipulohet masa dhe thuhet se apo agjeron shekullin 21, apo falësh shekullin 21, apo falësh e ku e ki perspektivën e kështu me radhë. Na si musliman duhet që praktikisht ti them këto beshtytni, ti them këto manipulime dhe spekulime që fatkeqësisht njerëz të ndryshëm mundohen që njerëz të manipulojnë përmes të informatorëve. Pra i sa gjem në familje kur dikush dëshon të agjeron, do të gjejmë fatkeqësisht po them, do gjejmë reagime dhe kundërshtime nga familja, jo se është koha e provimeve. Përderisa doktori thotë se niveli i inteligjencës dhe mundësia e memorizimit është më e lartë në Ramazan se sa jashtë. Andaj nuk e ndëgjojmë hoxhën, në rregull, nuk e ndëgjojmë shkencëtarin, nuk e ndëgjojmë doktorin, kënë e ndëgjojmë ne? Pa e menaj që na nuk duhet që të jemi në shoqëri që prodhon paradokset para çdo ditë dhe sillen to. Dhe në emër të lindjes e paradokseve të ndryshme, anulojmë edhe hiezojmë edhe zhdukim realitetet të pashmangshme që bota perëndimore është duke u mburr që po i zbulon mas 14 shekujve, ndërsa ne kemi të shpërndara, të studiuara edhe të shtjelluara shekuj e shekuj me radhë. Prandaj ajo çka mesazhi i parë që unë kisha pasur ta barti nga kjo karrikë të gjithë ju, nga si të gjithë, ndoshta shumica i takoni
strukturës e studentve e kështu më radhë, mendoj që duhet që të lirohemi nga kompleksi vlerës së ulët kur jemi, kur flasim se qysh me kohë njëri musliman. Nuk është musliman ose nuk është agjerimi diçka që nuk përputhet me ato të tjerat. Pse për shembull kur Zoti thot agjerani sa është dobishme, mbetet ju shkencore, mbetet ju fetare, mbetet prapambetur. Ndërsa kur një shkencëtar perëndimor me çmimin Nobel e thot kët, e tash është kjo e pranuar atë. Don pse e bëjmë pranim selektiv të vërtetës? Nëse vjen nga një kënd i botës, është i sakt, është i vërtet, është i drejt dhe duhet ta pranojmë pavarësisht se a është i mirë apo jo i mirë. Ndërsa nëse vjen nga një kënd tjetër i botës, pavarësisht a përkroh shkencën, nuk e përkroh shkencën, na duhet marr qendrim, stop, nuk bën më marr kjo. Unë besoj që na gjithë duhet të mobilizohemi kundër këtij mentaliteti për të mirën e shoqërisë tonë dhe për të mirën e vendit tonë, nga se të tjerët e kanë parë se një qasje selektive ndaj shkencës, ndaj vërtetës në këtë mënyrë nuk i qenë përpara ata njerëz kurkun. Kjo është e para që do kisha pasur çdo kush prej neve ta kupton dhe me të dal pe kësaj. E dyta që dëshoj që ta kuptojmë të gjithë e që është interesant ta kuptojmë është se që rregullimi dhe shkatërimi dhe prishja edhe fetarisht, edhe shkencëtarisht, edhe logjikisht, edhe njerëzisht është refuzuar. Do të thotë çdo shkatërim, çdo çrregullim, pavarësisht nga kush vjen dhe ku godet, është refuzuar. Prandaj nëse na dëshirojmë ta kuptojmë realisht një objektiv të rëndësishme se çka feja jon kërkon prej neve, atëherë do të vrejmë ajete të shumta që Zoti Xhelaluhu pas adhurimeve, dhe kjo shumë rëndësi ta kuptojmë. Pasi që Allahu thret që të adhurosh, të agjerosh, të falesh e kështu me radhë, pason këto obligime Allahu Azza wa Jall me çka? Me një ajet shumë interesant kuranor. Thot Allahu Azza wa Jall: "Wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Mos e prishni tokën pasi që Allahu e ka ndrejtë. Do të Zoti ka e rregulluar këtë tokë dhe këtë kosmos dhe e ka stabilizuar me ekuilibër të saktë trupin e njeriu dhe tokën me këto adhurime. Shkelja atyne destabilizan, shkelja atyne shkatran, shkelja atyne prish, e jo praktikime dhe kryrja atyne. Andaj nuk bënna që të mendojmë se në qofë se rritet numri atyne që agjerojnë, në qofë se rritet numri atyne që falin e kështu më radhë, do të ketë rrezik për destabilizim në shoqëni. Për kundrazi, ai që ka kryu këtë tokë po thotë, se në qoftë të dëshiroj siguri, mirëqenje, çfarë do lloj qoftë ajo, unitet familjar, unitet shoqënor, solidaritet, çka do qoftë, në qoftë se dani të gjitha këto, Zoti që i ka krijuar, i rëndis Allahu xhallahu ta të gjitha këto, pasi që bën një prezantim të obligimeve që ne kemi ndaj tij. Pra ne si musliman, çka po duhet të them këtë, ky është mesazhi i dytë që kisha pas qef çdo musliman ta kupton. Në momentin kur ti agjeron, në momentin kur ti falesh, unë kisha pas qef që çdo kush prej neve të ndinë se unë jëmë një faktor ekstra, një faktor edhe një numër i shtumë që ndikon në përmirësimin e rregullimit të tokës. Nëse ti duket kjo e thjesht, nëse ti duket kjo, po çka ka mundësi me bëu për ballë shkatrimeve që bën? Çka ka mundësi me bëu për ballë të këqijave që bën? S'kam çka me bën atë. Mirë po, nuk nënçmohet. Na duhet të dimë se nëse bëhemi të mirë, në qovë se bëjmë ata që respektojmë atë që Zotin e kam suar, faktikisht ne bëjmë i faktor pozitiv për të rikëthi për sëri në tokë regullime, për të rikëthi për sëri në tokë e mira, për të rikëthi për sëri në tokë dobija, për të rikëthi për sëri në tokë humaniteti, solidariteti e kështu me radhë. Pa e nuk jemi në ligjërat të Ramazanit që të lasim se do të ndëgjeni me sigurisht të Ramazanit se si ndikon agjerimi që musliman të solidarizohen, të jenë ma human, e kështu me radhë ato që i sillë ky muaj. Prandaj ti vetë fakti i agjerimit duhet të ngritë në atë shkallë të kuptosh se unë tash prej një individi pasiv, që ky pasivitet po ndikon edhe në qenjen time. Do të me smunjet mbi peshë sikur tha doktori, apo me një agjerim unë edhe po e futi vetën në funksion që ta luftoj mbi peshën, por në anën tjetër po bëhem një faktor shumë i rëndësishëm për të rikthyer rregullimin tokë dhe shoqëri pasi që është rregulluar. Të rikthehet uniteti pasi që është përndar familja, të rikthehet morali pasi që është përfilla e kështu me radhë. Në çdo kush prej neve duhet ta ndi veten kështut se ai me të vërtet është një individ pozitiv dhe i dobishëm për rrethin vetëm me faktin se ai
i përmbahet rregullit të Zotit, i cili faktikisht ai ka kriju këtë botë, dhe ai e din më së miri çka e mon tokën, gase realisht Zoti e mon këtë tokë, dhe ai e din çka shkatron këtë tokë në anën tjetër. Dhe ky mesazh i dytë dhe mesazhi i tretë që duhet na ta nxjerrim për kësaj që u cek deri më tani dhe duhet ta kemi parasysh, është ajo që Zoti Xhelel Xhelalu ka përmendur më herët, ku thot se nurihim ajatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Allahu Azza wa Jall, nga mirësia e ti dhe mëshira e ti, vazhdimisht është kujdesur për njeriu. Dhe ky kujdes për njeriu është i vazhdueshëm dhe është për çudi se edhe ai që nuk e njeh Zotin, Zoti kujdeset për te. Edhe ai që e mohon Zotin, Zoti kujdeset për te. Edhe ai që e shpërfill dhe e shkel urrën e Zotit, Zoti kujdeset për te. Kjo është interesant. Dhe prej kanë e vrim këtë, për shembull, a njëri i cili në muajin e Ramazanit e han këtë ditë, nuk e agjeron. Nuk ka kur far arsye, as fetare, as shëndetësore, s'ka arsye. S'muj me ngjinu, s'du me ngjinu. Ushqimin që e fut ai në trupin e tij, dhe që tash duhet një proces i caktuar i gjymtyrë mrena, i lukthit e kështu me radhë, këtu janë doktori din më mirë, për t'ja përpunuat. Kush i mundëson këto gjymtyrë të funksionojnë që mos i dëmton ushqimet e? Zoti. Do ti po e shkel urën e Zotit, përsëri e po mëshiron, nuk po bën që ai ushqim që e ke ngrënë Ramazan, ku nuk bën më hongër, më dëmtu ti. Nga kjo na nxirrëm mëshirën e madhe të Allahut. Dhe nga kjo na nxirrëm se përfitojmë se sa është Zoti i mëshirshëm. Don sado që njëri të shkon larg, sado që njëri të largohet nga ai, përsëri Zoti mbet ai që kujdeset për rrugën e tij, për t'ia dëshmuar vazhdimisht se mundësia për t'u kthyer atij është vazhdimisht e hapur, se mundësia për t'u penduar vazhdimisht e hapur, se me qenë që nuk du, me qenë që un kam një dorë nga teje, me qenë që un e du me dënu, do thotë automatikisht Zoti në moment kishte me ia sjell njeriu shenjat e para të denoncimit dhe largimit nga ai. Po Zoti këtë nuk e bën. Andaj vetë fakti që njeriu që e han Ramazanin funksionon normal trupi i tij, sikur sa ai që nuk e han, po në aspektin e jashtëm të përgjithshëm me gjithë ato dallime që i kanë dobiçi se ku doktori, kjo të kupton se edhe ti që po han Ramazanin, edhe ti që nuk bëj ç'është duhet, përsi një lidhje mbetet me Zotin, nuk shputet. Nga se lidhja pa shkëputur mes njeriu dhe Zotit është jeta. Kur përfundon jeta, shkëputet mundësia për të përmirësuar. Nuk e shkëput mesagjerimi këtë lidhje, nuk e shkëput rebelimi, nuk e shkëput mëkati, nuk e shkëput këtë. Nëse njerëzit mendojnë se nëse nuk agjerojnë, është shkëput çdo lidhje me Zotin dhe pastaj ja hapin vetes dyrt, edhe mos më fal, edhe mos më kon të drejt, edhe mos më kon korrekt, edhe mos më kon dobishëm për çfarë arsye, gazet tash mos ka më diçka për mua. Ne i themi se kur të fut ushqimin mbrana, apo funksion lukthi mirë, apo përpunoj mirë, kap të kupton se Zoti nuk po dëmë dëmtu, por deshti e stopon luktin dhe grumbullohet, ndalet frimarë dhe del shpirti. Andaj na këtu duhet të kuptu këtë mësime që Zoti Xhelel Xhelalu na thot, do t'ju shfaqim ne atyre vazhdimisht, shikoni këtë term kuranor që Zoti Xhelel Xhelalu thot, do t'ju shfaqim ne atyre vazhdimisht argumente të shpërndara në horizonte, wa fi anfusihim, edhe në vetveten e tyre, deri kur o Zot do të shfaqësh ti argumente. Allahu thot hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Deri sa t'u bëhet e qartë njerëzimit se ajo që un kam kërkuar nga ata në librin tim është e vërtetë. Deri atëherë nuk hiq dorë Zoti prej njerëzve. Deri atëherë vazhdimisht kjo të kuptohet se sado që dvonohen deklaratat e shkencëtarëve, sado që dvonohen tarifat e tyre, domosdo në mos në këtë shekull të ardhmen, në mos të ardhmen tjetrin, sa të ka ymër kjo botë, do të shfaqen vazhdimisht të arritura që dëshmojnë bujarinë e Zotit, që dëshmojnë mëshirën e Zotit, që dëshmojnë kujdesin e vazhdueshëm për këtë njerëz, se tek e fundit ai ajeti me cinë filloi doktori ligjërimin para jush, jep të kuptohet se jo vetëm agjerimi, por të gjitha adhurime që ne i kryjmë për Zotin e Madhnuar, nuk i kryjmë punë Zotit. Mos të mendon dikush se po agjeruam, apo po u falem, apo po u kthyjm, apo po e kryjm ndonjë obligim, ne do t'ja shtojmë fuqinë Zotit, do t'ja shtojmë madhinë atij. Kjo është mashtrim. Por nëse agjeron, do të jesh i shëndosh, sikur që u cek, po agjerove, do të bësh faktori stabilitetit dhe i rregullimit në tokë dhe i unitetit,
po agjerove do të bësh një njeri i mirë, po agjerove do të bësh një rob i mirë i Zotit, po agjerove ja hape vetes dyrt dhe rrugt për devotshmëri, nga se Zoti i manduar e kishte vulosur ajetin e agjerimit mu me këtë qëllim, duke thënë se të gjitha ato të arritura shkencore, pushimi i zemrës, pushimi i zorve, pushimi i luktit, ngritja e kësaj, ullja e kësaj, të gjitha këto që i cekut doktor disa për tyne, të gjitha këto Zotit dhe me atregu, se këto të ke fundit, këto të ke fundit, arrihen, por nuk duhet haruar qëllimin final nga agjerimi. Qëllimi final nga agjerimi është që krasërimit të trupit të nëshërën shpirtin, të nëshërën zemrën, të në bënë më të kujdesshëm, më të moralshëm, më të sjellshëm, më të afërt. Kjo është qëllimi. Nga se disa njerëz duke u marrë më të arriturat shkencore, apo disa njerëz duke mendu se në qofë se falësh namaz, levizja jo të vazhdushme, e manë një farë elasticitetit të kurrizit dhe ku e diqka dhe njërë është aktive kështu moral. Kjo është udhës. Por esenca namaz është të ndihe se je duke qëndru para Zotit. Esenca agjërimit është të ndish se ti e duke e kry një urdhër të ati që t'ka kryuar dhe me kry një këti urdhëri, ti po i afrosh më afra ti dhe ti po realizon edhe ma tepër të qenit rëb i Zotit. Këtu e në tri porosi dhe mesajet përgjithme që unë kësha pasja në këtë prezentim të shkur, thash, ne ti kuptojmë dhe ti bartim vazhdimisht. Ti bartim vazhdimisht dhe me këtë kuptim, për mes të në pikave i cika, ta them rutinën e agjerimit, ta them traditën e agjerimit, por që agjerim jonë të ketë kuptim, që agjerim jonë të jetë diçka e i veçantë, jo ka agjeruar i pari dhe i dyti edhe në agjeroj. Jo, për çdo kush për njëve të bartë, kuptim të caktuar, kuptimi cili pastaj e ngjyros agjerimin, ngjyrimi cili pastaj i jep imazh të bukur agjerimit në aspektin e jashtëm. Kjo renditje është e rëndësishme të arrijet. Do të thotë, unë e bartë kuptime të caktuara dhe këto kuptime, kur të përzien me agjerimin, ja japin një ngjyrë. Dhe kjo ngjyrë është imazhi jam, kjo ngjyrë është fotografia jam. Sa i lëmë të tjerët të na formojnë imazhe, sa i lëmë të tjerët të na prezantojmë çështën dojnë ata vetë, të bëhemi na ata të cilët e ngjyrosim adhurimin tonë, e ngjyrosim besimin tonë me këto kuptime dhe këto formojnë imazh të bukur që pasaj do të mposhtin të gjitha. Do të mposhtin të gjitha akuzat e drejtuara muslimanëve, do të mposhtin të gjitha akuzat e drejtuara fesë Allahut Azogjel, me parapërmeturi, e me rrezikshmëri, e me të gjitha, dëshmojmë na përmes të adhurimeve dhe këtyre kuptimeve se ne jemi faktor të stabilitetit, se ne jemi faktor të unitetit, se ne jemi faktor të rregullimit, nga se Zoti Xhelle Xhelalu në Kur'anin ton të madhreshëm, kudo që i ka përmendur adhurimet, Zoti Xhelle Xhelalu na ka thënë pas adhurimeve, mos bëni shkatërimin tokë, për të na aluduar se braktisja adhurimeve është shkatërim dhe kryrja tyne është rregullim dhe unitet në mesin e njerëzve. Kështu na japim kuptimet e tonë dhe kështu dalim faqebar nga kjo jetë dhe kështu faqebar e takojmë Zotin tonë. Për të kuptuar, në fund të fundit dhe dua të i dhe fund kësaj, për të kuptuar se në qofë se e marim fene Allahot Azogjel dhe në qofë se i marim obligimet, mere agjerimin, mere namazin, në njërën anë dhe meri të gjitha krijesa që Zoti ka kriju, të gjitha meri vendosin në anën tjetër, do të shosh se këto adhurime nuk kanë, nuk përkojnë me natyrshmërinë e asë njërës krijes për nëse njëriut. Mere namazin dhe tentoje që kras formës namazit ta adaptosh qenin, nuk i mundësi me bukë të kur ta adaptosh macën, ta adaptosh plumin, s'ki mundësi. Mere agjerimin, nuk i mundësi ta adaptosh me agjerim asë një krijes dhe do të bindesh se Zoti Xhelle Xhelalu na ka dalluar nga këto me këto adhurime, nga se trupi jon është i krijuar për t'u adaptuar dhe për shtatë këto adhurimeve. Këto adhurime nuk i bin tamam kërkujt. Këto tesha që Zoti na i ka qëndis, të agjërimet, të namazet, të tjerave, nuk i bin tamam asnjë krijesë përveç se njerëzit. Për të kuptuar ti se me këto dallohesh prej tjerave. Po as vesh këtë pat, atëherë çdo punë që e kryen ti, ka mundësi me kry dikush, do është edhe më mirë se ti. Nga se në qovë se dënë fuqi, kali është edhe ma i fort. Në qovë se dënë krenari, lëanë është ma krenarë se ti. E kështë më rada përën. I vetë me zanë që dalën, është petku i adhurimi që Zotë i Gjellë Uala ta kam vesh, andaj mos e desh që të nëbetesh njeri. Zotë i Gjellë Uala në lehësoft dhe në ndihmov në këtë rrugë dhe ju shpërblej për prezentimin. Salamu alaikum wa rahmatullah. Pasi dëgjuam edhe hoxhën tonë të nderuar, më lejoni që në emrin tuaj të falimderoj dy protagonistët e këtij emisioni, profesor doktor Ali Eliazin dhe hoxhën tonë të nderuar Enis Ramën.
Bashkë të nderuar të rishikues, do takohemi javën që do të vjen. Deri atëherë në emrin tim ju uroj agjërim të lehtë, paqja, mëshira dhe beqatia e Allahut të qofshin me ju. Esselamu alaikum.